Shushiku për Arabi Sysi. Dëgjoj tash. Për shembull, aja pjesë është pak, nuk e di e kon atje, unë kam qenë disa herë dhe e kam pasë, aja pjesë ka qenë, bukur shqiptar ka pasë në atë pjesë atje, po i kanë shpëngullë ata, sepse bëjtë s'ka u kon një boje madhe, e cilët shumë qytetarë në shku për të shëruar atje, ka pasë shumë shpia shqiptare atje, ka pasë Paralimpe shumë. Paralimpe ka pasë shumë, a? Fshatra shqiptare. Fshatra, sot e se existojnë ato? Tanit, në ashtat, disa egzistoj, nuk e di sakt, po e di se shumë jenë shpërngull për e atjejt, nuk e di a umbet në... Po, zotë i bati, interesant i kjo, të tereni, që po thani që nuk ka për nuk emocione. Dhe e teren është pak i mbrapsht për arsye se është një piesë cilët ju peshif një atë piesën të cilën ju e kanë marrë me dronë. Por nuk është e piesa cilët është ofër asojna ku bo lufta. Ata i nikë me kërë dhe i ndalë në kodrën tjetër dhe ata tajtë në gjitë në altë. Nësë kemi pasu mundësi atë shkurt që të blokojmë në tërsi edhe pjesën e në altë, për arsye se ati heqët vetëm komë. Por kam kjo pjesë tjetër e cila kam e blokuar dhe për e ty të gjujtë. Por unë me ndojë se njerëzit mund me thonë që ka dojnë, po une e shë pak më ndryshe. Qka nëse vërtetohet që kemë negociu me tazo debatire dhe kemë shumë atësishtë? Une jam shumë i bindur, jam shumë i bindur edhe i sigur që nuk ka negociu asë kush me ta. 24 shtatori, shtimi... Veç përdo me veç të kryje që do. Sikur Radio Qiqi të zhvra, kështë me qenë një hara për sërbët. Dhe ndashta kështë me pasë dhe revolt të atyre të cilët a i ka pregatit për luftë. E pikrisht, lirimi i gjallë e radiosisit. Por, i kja tina e ka hup fuqinë e tina. A u dek për gjallë e radiosisit 24 shtatorës të debatiri. As kësh mujtë Adem Jashari me i kë për shpisa? Jo, e klasim, po, skrasota e me... Haj ka vdek atë, e ka dasht atë vend... Po, kjo është kriminal ordinarë, zoti Batiri. Po, haj që thejke unë e dua këtë vend. Dhe disa harë ju ka thonë, edhe në Bruxelles prej Vuqicit, Albinit, që do tjetë... Po, hero. Heroj, së kura dhe bjashori... A u dek për zolle radiosisim 24 shtatorë, pas 24 shtatorë, zoti Batiri. A besoni që kondikim e ndësot me organizu një pusë tjetër ushtarak. Me i kene tina, e ka kalzua se aji nuk është ata që ka mendua sërbet. Me i kene tina, aji u dek dyherë. Për zolle? Për zolle. Dhe në mendoj që fuqia tina, zotë dit do të humbë. A mundit me zavëndësu Aleksandr Vucic i me dikon tjetër, si ju thatë rëziku është permanente, tregove dhe parashikimin ati plaku të ndërshëm. A ka të tjirë si mund të zavëndësot Aleksandr Vucic i ta zavëndësi Radio Qiqi me një tjetër sërbatje? Se ati kemi pasi ka struktura kriminale. Radio Qiqi ka qenë njeri fuqishëm që është shumë fështirë të gjëjshë dikon që të jetë ashtë fuqishëm për sërbët të pjesën veriut. Duhet të adini. Por kjo dhe cila pëndohë, sot, me listën sërbë, anë pasë që Vucici deklaroj se i lutë sërbët që të dalin në zjedje, anë e këmë qitë në faqën time të Facebookut se lista sërbë duhet të ndalohet. A duhet më shpalë lista sërbë organizatë terroriste, dhe pëse s'pe shpalin? Nuk e di a shpalët terroriste, po anë e këmë kërku nga KQZ-ja që më certifikanë. Për arsynë se baba i kësë listë sërbe ka qenë Radio Qiqi.